Zoti ma tanga me bijou. Amani vetëm fushave ju kam thënë mos ikni se bie rufeja dhe çoku ju bie këtu te kis. Shikoni ka k, i, s, s, një yll këtu dhe një yll këtu. Tale mos zbërthet, o zot! Te shti ti me i shëndet me. Për zotin shikoni zbërthet. Ua! Sa të qudit shme, le të të vi pra për të të shtitur, të shti. Aman, shikoni sa të bukura. Kam, kur kam qene vogl, kam dëgjuar, kur zieshe në njerë gratë dhe thoshen do të të varë nga brekët. Më tuk e shumë e qudit shme, vala i, nga këto ju varin. Kjo është të varë njeriu nga brekët. Shumë e qudit shme, qar i vishni kështu të mund. Amani, moj vajza, vishini, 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 bëni që, vishini. Janë bukurane dhe qmimi tyre është me 5.000 lek dhe dalin vetëm të zeza. Bëllu qudita. O, zot, vazhdoj të qudite. Shumë seksi janë, ama. A, janë pambuk. Për zotin janë pambuk tu. Edhe këtu.